radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, hoxhë nderuar. A është e vërtetë se nëse i ke hyrë dikujt në hak dhe nuk kërkon halal, nga që të vjen marrë, edhe nëse vdes ashtu nuk do të hysh kurrë në xhenet, për të bërë pa ta bërë ai halal, Allahu ju nderoft. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Këtu duhet më ka një sqarim. Kushdo që i ka borxh dikujna, edhe me hin hak është borxh, qoftë ai në aspektin fizik, qoftë në aspektin e pasurisë, qoftë në aspektin e moralit, qoftë në aspektin shpirtëror që ke bën diçka një besimtari që s'u ka në drejt, këtu Allah subhanahu wa taala nuk i fal. Vet Allah subhanahu wa taala e ka vendosur që çto nuk i fal. Dhe në ditën e Kiametit nuk ka mundësi me hyrë në xhenet pa ja kthye atij hakun. Dhe kjo nuk do të thonë që nuk hyn në xhenet kurrë, se nuk është kështu. Nuk hyn në xhenet kurrë vetëm ai që ka vdek kafir. Kurse ai që ka vdek musliman, ai hyn në xhenet. Por ka mundësi hyn me vonesë ose ka mundësi hyn masi që të dënohet. Tash kushdo që i ka borxh dikujt me muslimanëve, qoftë borxh mallit, qoftë diçka që ka hyrë hak tjetër pe atyre që i përmendëm, nuk ka mundësi me hyrë në xhenet pa u dal barazimi, se në xhenet nuk mundet me hyrë njëri me gjunohe. E ka edhe një gjuna, ati kjerë me registru ose në registron pa e qitë 0-0 të njerëzit. E aty me shku në xhenet, halo, i kam dikujna dhe këta, ama ja, s'ka mundësi me hyrë në xhenet. Pastaj se qysh barazohesh, ka disa mënyra që ka në hadith. E para është me abu halal, po në dynjë se abu halal kërkosh. Këto du të me ditë. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithën e saktë ka thonë kërkoni halal, që më thonë bëni halal njëri tjetrit sa jeni gjallë, se në ahiret mos ta bëj halal kërkosh. Por që e ka shpejtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me kërkuar njerëzve halal. Se kur sheshe këtu ta bën halal, se këtu abet nuk është situata zor. Kur shkojmë ditën e Kiametit, është situata shumë vështirë s'ta bën halal. Kërkosh, djali babës ja bën halal, baba djalit kërkosh, hiç burri kërkosh, hiç ja bën, kërkosh halal. Lyp për veti se do më shpëtu për veti. Atëra që s'ta bën halal, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë zgjidhja është ti merr sevapet. E kur ti merr sevapet, tana nuk është që të merr pak, se të merr shumë, se i bjen me të marr shumë. Hadithin e saktë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë del ditën e Kiametit një njeri i cili ka vepra të mira sa kodrat, shumë ka. Po dikon e ka ofendue, ja merr do. Dikon e ka rre, ja merr do. Dikon e ka dirë gjakun, ja merr do. Dikon edhe metet pa asnjë sevap. Kur metet që s'ka ma vepra të mira, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i ka borxh hala të tjerëve, tani gjunat e aty me Allahu ja merr ja çet këtina. Këtu është problemi. Tash ky ka pa lakët borxh nuk mundet me hyrë në xhenet. Tanë asaj bjen me la është sa vlerëson Allahu subhanahu wa taala në Kiametit jo këtu. Se ka mundësi një fjalë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk i kushton kujdes 70 vjet hinë zjarë në xhenemin. Ta 70 vjet për njëri, 70 vjet për njëri, 70 për tjetër, 70 vjet për fjalë. Tana ku kena vjedhe, ku kena rrejte, ku kena dirë gjakun ato ma shkojnë me çmime tjera, është çështje e vështirë. Për ta është mirë me kërku halal këtë dynjë. Vjen marrë, s'ka marrë kur i ke bërë zullum tash. Vjen marrë me kërku halal, as të marrë me bë padrejtinë atëre. Dhe me kërku halal gjithashtu, dietar ka përmend disa rregulla. Kur shkesh me kërku halalin dikujna, nuk është mirë me thonë a ma bën halal edhe ai halal të kuft, ja, do të mënon me thonë shire ta ku bë këto. Këtë me kallëzu me detaje. Tanë ai nëse ta bën halal as ta bën. Se zjetër buakia 10 vjet bën zarar në fund. Përshëndet, a ma bë halal të kuft, ja, s'është ky. Kjo s'është kështu. Do të më kallëzuar njerëzve çka i ke bën. Tanë ata vendosin ta bëjnë halal as ta bëjnë halal. Se buakia me çat vepër që e ke bëti atina, ati ka vdik djali për shembull. Edhe ky s'e di kur, ama ba halal thot, po ba halal të kufrit, ky s'e di. Ja, çka do të thëj? Ta kom bë këto. Ama bën halal ajo. Nëse ta bën mirë, nëse sa bën, e bën në ditën e Kiametit, për çfarë duhet me bën mend para se mi bën dikujna, diçka keq duhet me bën mend se, ndoshta s'ta bën halal, çish barazosh me të Allahu, wallahu a'lam.